vendi ynë po hynë në një situatë dhe në një krizë energetike, siç po hynë i gjithë rajonit dhe një pjesë e madhe e Evropës. Prandaj, gjithmonë alternativat janë të rëndësishme, ashtë më shumë për neve që tashmë po flasim për një projekt i cili financohet nga qeveria Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një grant që ka vlerë ndikon rreth 200 milion dollar, dhe refuzimi i qeverisë së Republikës Kosovës menej që i bën një dëm jashtë zakonisht madh vendit, pra në perspektivën tonë afatgjate dhe në raport me partnerin tonë më të rëndësishëm në shtetë ndërtim, si që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj, edhe njëherë për i theksoj, bëjmë thirrje qeverisë së Republikës Kosovës që ta rishqyrtoj këtë vendim sa i përket bashkëpunimit më shërbohet në çështjen e gazit. Mendojmë që Kosova nuk e ka luksin që të refuzoj një projekt të tillë.